Përshëndetje nderuar teleshikues, mirë se vini në Task Force. Megjithëse një ditë pushimi që përkonte me festën e Pashkës, gjithsesi sot ka patur zhvillime, sidomos Partia Demokratike në cilën vijojnë zgjedhjet për kryetaret e degëve. Në 6 të tjera pas 18 tjerave që janë zhvilluar edhe ditën e shtunë, zhvillime ka patur edhe në raport me zgjedhjen e presidentit ku është një datë e parë në cilën pritet votohet 4 maj. Duhet kemi mbyllur gjithçka brenda fateve kohore, shprehur kreu i grupit parlamentar socialist Olan Balla, i cili sheh nevojën e fillimit të diskutimeve me kreun e grupit parlamentar Demokratë sipas Tia Libejaj dhe me krerët e grupeve të tjera parlamentare. Gjithsesi ne do të flasim për këto zhvillime brenda familjes së djath, Partisë Demokratike, ku zgjedhjet e reja po përshpejtojnë rrugën drejt 30 prillit, kur do të zhvillohet edhe kuvendi i kësaj force politike për riorganizimin e plot të saj. Pres nga çastin çast vi në studio Aldo Vunçi, i cili është edhe antar i komisionit të përkohshëm të rithemelimit Partisë Demokratike. Me mua në studio është Bledian Koka, gazetar bashkëpunëtor i Task Forces, dhe kam në lidhje të drejtë për drejtë në fakt një kryetar dhe një ish kryetar dege. Po e filloj me sapo zgjedhurin, i cili është Admir Sinamati, kryetar i sapo zgjedhur i degës së Kuksit. Është kënaqësi Admir që kam në këtë mbrëmje. Kënaqësi edhe imja Sonila. Urime dhe për fitoren. Faleminderit shumë. Ndërkohë një ish kryetar dege i Vlorës, gjithsesi antar i komisionit të përkohshëm të rithemelimit të Partisë Demokratike, Genc Deromema. Genc, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit. Bëhet në Vlorë? Si shkoi votimi? Shumë mirë, motër, shumë mirë. Jeni të kënaqur, një rezultat i cili ka edhe fituesin e vet, tashmë edhe Vlora e ka kryetarin e saj. Shumë i kënaqur, shumë i kënaqur. Pjesëmarrja e veçantë do të thosha. Do të flasim se cili okay. Do të flasim edhe për të Gencë dhe për të kuptuar pse nuk ritentove sërish në fakt edhe kreun e Vlorës. Me një mbulim të shkurtër ne do të shohim se cila është tabela e votimeve që bëhen sot. Do të jenë mbyllur bletin në 18 sikur ishte afati i fundit. Në vetëm nëse ka ndonjë vendim nga komisioni qendror zgjedhjen PD për shtyrën, po besoj që është mbyllur, është mbyllur si proces. Është i mbyllur si proces, sot kanë qenë 6 degë të tjera, janë ndjekur në fakt në Berat, në Librazhë, në ekranin po ndiqni edhe tabelën dhe në edhe në një sintet, ç'është vërteta, është një nga njësit, si më thon, bastion Partisë Demokratike dhe aty është një garë shumë interesante për të parë gjithasë çfarë do të prodhojë deri në fund. Ndërkohë që unë pres Bumçin për ta parë gjithsesi në një këndvështrim edhe më të përgjithshëm, po kthehem pak tek Sinamati. Sinamati ka shkaktuar jo pak debat situata me Kuksin për shkak të tërheqjes së njërit prej kandidatëve, i cili ka mutuar zoti Jurel Elezi, i cili ka mutuar se ka patur problematika me listat, madje ka folur për rreth 200 emra. Ju vetë keni mbajtur një qëndrim të fortë. Në fakt nuk i referohem vetëm periudhës së zgjedhjeve, por edhe më herët në raport edhe më përfaqësuesit që ka çuar kjo zonë në parlament, duke kërkuar qëndrime të qarta të prera për atë që po ndodh në Partinë Demokratike. E konsideroni veten produkt i një procesi të planueshëm zgjedhor? Atëherë, Sonila, unë ju falenderoj dhe ju përgëzoj për ftesën që më bëni për të dhënë opinionin tim dhe opinionin e Partisë Demokratike Dega Kukës lidhur me procesin e votimit të datës 17 prill, pra ditës djeshme. Ky proces, ashtu si që kam thënë, ka qenë një proces tërësisht transparent, demokratik i hapur, me përfshirjen e të gjitha palëve, të gjitha aktorëve politik rajonal dhe jo vetëm. Unë si person jam përfshirë në këtë situatë, të me thënë situatën politike aktuale, që me daljen ose me deklarimin si jashtë grupit parlamentar të zotit Berisha nga zoti Basha. Faktikisht, qëndrimi im, ashtu si që thartë dhe ju, ka qenë një qëndrim i prerë, një qëndrim i fort, i palëkundur, pasi ka ndjekur linjen naturale produktin e mendimit politik të antarësisë Partisë Demokratike Dega Kukës, dhe jo vetëm antarësisë Partisë Demokratike, po të gjithë kuksianëve. Lidhja e votuesit kuksian me liderin historik Partisë Demokratike, profesor Dr. Sali Berishën, është një lidhje kovalente, një lidhje persistente që nuk e çbën dot asnjë vendim
qoftë edhe ai i shkruajtur. Patjetër, ju e keni shprehur këtë gjë, i keni kërkuar edhe përfaqësuesve në kuvend të mbajnë një qëndrim të tillë. Mirë po, pavarësisht në mbështetjes dhe të drejtës që sipas ju shka Zoti Berisha edhe në këtë betejë, por edhe ata që mbështesin grupin e përkohshëm të rithemelimit, përsëri akuzat që bëhen për garën brenda Partisë Demokratike kërkojnë një përgjigje të fortë për drejtë për drejtë, sepse asnjë proces tjetër që nuk është i rregullt nuk mund të sublimojë të drejtën që ka nga ana tjetër grupi i rithemelimit apo edhe vetë Zoti Berisha. Për përgjigjen më të drejtë për drejtë, përgjigjen më të fortë, më eksakte këtyre hamendsimeve që kanë dalë në tregun e debatit politik, jo ka dhënë vetë antarësia Partisë Demokratike Dega Kukës, me pjesëmarrjen masive në votimet e datës djeshme, si dhe me rezultatin e dalë nga ky proces. Listat kanë qenë të rregullta për ta bërë procesin të pranueshëm. Sa si qendron e vërteta listave, pra. Si qendron e vërteta? Cili ishte pretendimi? I për hir të vërtetës, problemi me listat është një problem i pazgjidhur, ekziston, domethënë një problematikë e vogël, pasi vetë lista kombëtare antarësisë Partisë Demokratike ka qenë e kyçur ose e marrë nga sekretariati i ose sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, sepse vetëm ai ka pas aksesin në listën kombëtare të antarësisë Partisë Demokratike. Dhe këtu lista ka pas ka qenë lista vitit 2019 dhe lista vitit 2021. Përveç të tjerave, në procesin referendar të datës 18/10/2021, me vendimin e Komisionit të Rithemelimit Partisë Demokratike, u mor vendim që të gjithë antarët që kanë qenë ndër vite ose posedojnë një tesër ose një kartë antarësie të Partisë Demokratike të marrin pjesë në procesin e votimit. Në procesin e votimit të datës 18/10, ku ka marrë pjesë edhe Zoti Elezi, qofti Pseni, qofti Reli, të dy vlezrit, bijet shumë mirë që është mbajtë edhe një listë për krah me antarët që kanë poseduar tesër, por që nuk kanë gjetur emrin në listë, nuk e kanë gjetur emrin në listë, sepse nuk ka qenë lista e vitit 2021, pasi kryetari Degës, që ju e dini shumë mirë, mban pozicionin kundër ose pozicionin pro ish kryetarit Basha. Dhe është marrë një vendim konsensual për pranimin e gjithë antarëve me kartë antarësie, dhe këto emra janë shënuar në një listë për BRI, dhe kjo listë i është dorëzuar Komisionit të Rithemelimit. E vërteta është që unë në pranit Komisionit të Rithemelimit për Degën Kukës, së bashku me Ireli, këmë marë kontakt një ditë për para zgjedhjeve, ku janë bo prezente situata dhe është thënë që kush do tjetë lista e votimit. Ne kemi rënë dakord, kemi ndarë nga i takim, dhe me thënë, në konsensus plot, ka kërkuar pjesëmarrjen e komisionerit e vëzhgusit dhe çfarë ka kërkuar Ireli i jashtë dhënë. Më fal, Admir, vetëm një moment, sepse kam këtu pretendimin e Zotit Irel, kur thoshte, me qënë se ditën e djeshme, pra i referohet një ditë për para zgjedhjeve, pas marrjes listave të votimit antarësis, kam verifikuar se ato nuk përputhen me listat e qershore 2021 mbi 200 emra. Për jedhoj, i kërkova grupit të rithemelimit listat e hartuara nga grupi themelimit gjatë procesit të riorganizimit, pas kuvendit datës 11/10. Ata pohojnë se nuk kanë hartuar lista gjatë ti procesi. Për jedhoj, këto janë duke operuar me listat e Lulzim Bashës dhe nuk deklarojnë originën e tyre. I kërkova komisionin të presë procesin që për afilimit verifikojmë originën e listave. Dorëzova ankimimin pranë komisionit në rast vazhdimit një anshëm, deklaroj të rishën nga gara për arsyet manipulimit listave dhe të garës. Vetëm një moment, Admir, sepse sa po më kam mbritur në studio, edhe Aldo Bumçi, antar i Komisionit të Rithemelimit. Mirë se erdhët, Zoti Bumçi. Po. Në radhë parë ju uroj suksese. Admirit është, më thënë, nder që një dek, partijet këtë një drejtues si
doktor Admir Sinamati është realisht vlerë e Partisë Demokratike dhe ka treguar edhe me respektin që gëzon atje. A doli nga një proces gjithaq i nderuar, këtu është çështja. Patjetër. Një shpjegim të thjeshtë për listat, por mos bëjmë të lodhshëm. Po. Në vitin 2017 kanë qenë 103.000 antar në listat e Partisë Demokratike. Nuk ka rëndësi nëse janë në emigracion, nëse kanë ndruar jetë në vite, në lista ishin 103.000 antar. 2017-ën. Në 2021-ën, në qershor, kur u rizgjodh Zoti Basha, ishin 70.000 antar. Nga listat u hoqën mbi 33.000 antar. Kjo heqje është u bë për vetëm një arsye, sepse e vërtet që listat kanë pra fryrë në vite, njerëz që nuk janë më, njerëz që nuk jetojnë më. Por kjo ulje me mbi 30.000 antar u bë sepse pjesëmarrja do ishte ulët, kishim humbur zgjedhjet, s'kishte ndonjë entuziazëm. Dhe po ta krahasoje pjesëmarrjen 30.000 veta, 40.000 veta me 103.000 do dilte një pjesëmarrje shumë e ulët. Dhe nga listat u hoqën 30.000 antar. Dhe 21 qershori, qershori i 20 është 30.000 antar më pak se 2017 në listë. Çfarë ndodhi? Njerëzit vinin për të votuar dhe zgjenin emrin listë. Në degën një, për shembull, që unë mbulova, Ali Demin, kanë qenë rreth 60 persona me tesra partije që nuk gjenin emrin listë. Patjetër votuan se kishin tesrën e partisë. Personave me tesra të vjetra, të parinovuara, që ishin je bërë antar partije në vitin 91, në vitin 2000, ju mershin tesrat e vjetra dhe ju tha që do të jepen të rejat. Partia hyri në një situatë pasaj dhe nuk u prodhuan as tesrat e reja. Pra, 30.000 u hoqën nga listat në qershor, plus u morën dhe një pjesë u morën dhe kartat e antarësisë. Ky është fenomen gjithë Shqipërinë. Çfarë bëm ne me 18 dhjetor? Të gjithë personat që kishin emrin në listë votojnë me kartë identiteti. Po. Ata që vinë me kartë antarësie pa emrin në listë dhe ata kanë drejt që të votojnë. Po patjetër se kanë kartë antarësie. Po. Dhe ishin personat të cilët njiheshin në çdo degë se kishin votuar në qershor që ishte marr karta. Po. Kjo është lista e votuesve që është sot zyrtare nga Partia Demokratike. Të gjithë ata që kanë votuar në 18 dhjetor. Pra, dhe 200 persona që pretendon Elezi janë ata që kanë votuar me 18 dhjetor. Mos përputhje, pra ata që nuk i kanë pasur në listë, por kanë pasur kartën e antarësisë. Do shtoj edhe një gjë tjetër këtu. Ky është rregulli i Partisë Demokratike, lista e vitit 2019 që kemi gjetur, plus referendumi i 18 dhjetorit sepse 30.000 persona u hoqën nga lista. Çfarë ka ndodhur ndërkohë? Ndërkohë ne kemi pas antarësime të reja, përveç rifreskimit të dhënave. Normalisht antarësimet e reja nuk lejohet votojnë tani se janë shumë afër momentit zgjedhor. Por këto njerëz, me thënë vërtetën, nuk na bashkangjiten në qeveri dhe po vinë për përfituar diçka për një vend pune. Këto i erdhën Partisë Demokratike momentet më të vështira, erdhën në muajt dhjetor, janar. Po, to janë momente shumë vështira kur i përjashton rregulloria, i përjashton statutin. Rregulloria i përjashton? Po. Por nëse ka konsensus mes të gjithë kandidatëve që garojnë, mund të futen dhe tritë. Por kjo është një gjë shtesë dhe nuk ka lidhje me rregullat e procesit. Me këtë që po flasim. Rregullat e procesit janë lista e 2019-s, çfarë kemi gjetur në zyra, dhe plus referendumi i 18 dhjetorit. Sepse Zoti Basha hoqi 30 mbi 30.000 antar, po të krahasosh 2021-in me 2017. Vetë ka pretendimi i Elezit. Do të thënë kjo është çfarë deklaron edhe Admiri dhe atë po lexoja dhe si më thon nga të gjitha pretendimet e Zotit Elezi, e vetme gjë që si më thon më bën një lloj sensi ka të bëjë me faktin që Zoti Sinamati nuk është banor i Kuksit. Dhe domosdoshmë është i deleguar. Dhe është delegimi nuk ka lidhje sepse deleguar. E ka pretenduar. Pa është pretendimi i tepërt domethënë sepse nuk do vinë socialistat kandidojnë për Partinë Demokratike. Kushdo është i ftuar të kandidojë dhe i vetmi pretendim po themi logjik, mua më duket vetëm thjesht fakti që Zoti Sinamati nuk është banori i Kuksit dhe për të qenë drejtuesi një dege lokale mendoj që mirë do të ishte që ti të jetosh në komunitet këtë gjë dhe pengon statuti dhe e pengon rregullat. Unë nuk e di nëse jo, unë besoj që nuk e pengon statuti, por pyetja është për Zotin Sinamati si do veproj tani etuti që ai e drejton degën lokale të Kuksit duke qenë se banimi nuk është në qytet, mos më thosë më saktë në zonën përkatëse. Po. Atëherë, Pledi, të falenderoj për pyetjen.
Kam dëshirë të falenderoj për sharrimin e shtrëngues edhe zotin Bumçi, po në vijim të asaj çfarë tha zoti Bumçi, specifika e degës Kuksit është klasike për heqjen e emrave nga listat e antarësisë Partisë Demokratike. Mos harroni se Partia Demokratike në vitin 2019 në lista në degën e Kuksit ka patur 2490 antarë. Po. Dhe nga kjo listë kuptohet që është një listë e fryrë, edhe për shkak të shumë antarëve jo faktik, për shkak të emigracionit madh që ka Kuksi, për shkak të migrimit ose lëvizjeve brenda Shqipërisë, por atëherë ka vetëm një shkëputje të vogël, sapo ta kem gati regjia, kaloj vetëm një moment tek Genc dhe Romema e Genc. Duket se procesi i Vlorës ka vajtur pa kontestime. Në fakt, kandidatët kanë qenë në garë, në fund shpalur edhe fituesi, Atirt Hoxha, mos gabovsha. Atirt Hoxha. Atirt Hoxha, nuk ka patur pretendime të ngjashme, se këtë të Kuksit paktën. Nuk kam parë që të ketë ndonjë oponenca, apo ndonjë kundërshti, apo ndonjë paqartësi nga kandidatët pjesëmarrës. Të katërt kandidatët në garë ishin blonjat, ishin ata të Partisë Demokratike, ata të strukturave të degës, garuan në fushat në tyre dhe të pritë rezultatin në... Ndo një problem e listat i ngjashëm, se kjo për cilin po flisim deri tani, është faqur? Apo pretendim? Ka pasur jo më tepër nga 6-7 antarë, në fakt, kanë qenë antarë, të cilët nuk kanë pasur emrin në lista dhe nuk kanë pasur asë kartat në pashtimi. Por përshtyje se me disë kandidatëve dhe si pas rregullat vendosura nga vetë partitë në procesin, nuk janë lejuar të votojnë. Nuk janë lejuar të votojnë. Nuk janë lejuar të votojnë. Por për shkak të diferencës që kanë dhe kandidatët, nuk është se kjo ndikon në rezultat si do që tjetë. Ndërkohë... Ishte një regull i vendosur që në këtim. Duke qenë se ishin 4 kandidatë, një që kishin kontestime një antarë tjetër, për mos që përplasur antarët me dhe drejtë vote, ose që kishin për vote me kandidatët, me një për një të tyre të sekretari i dekës, u vendosë që ka një pretendim lartë tek një pjesë, po themi ne, e Partisë Demokratike, apo mbështetësve të atyre që mund të jenë të pjesës e cila ka kërkuar vimësisht shtyrjen e procesit, sidomos për 30 prillin, natyrisht edhe të zgjedhjeve për të dhënë kohë, për t'i dhënë jetë, për t'i jetësuar, për bashkimin dhe jo për çarjen. Rasti Vlorës çfarë dëshmon? Është herët për të bërë këto zgjedhje, duhet ishte pritur pak më shumë kohë dhe a justifikohet kjo kërkesë me ato që ndodhi me zgjedhjet në Vlorë? Në rastin e Vlorës mund të them që jo vonë që nuk ishte. Jo erët që nuk ishte, po pastaj se dhe vonë, duhet ishte kryer procesin. Partia Demokratike ka nevojë të rivitalizojë gjitha energjitë e saj. Genc, pse nuk rikandidove? Për të asëm shkurt. Shkurt. Tu apim rrugën të rime. Si? Tu apim rrugën të rime. A, tu apim rrugën të rime. E praktikisht këtë thot edhe pjesa tjetër, në fakt, që nuk e mbështet grupin e rithemelimit. Tu apim rrugën të rime, bol më të shkuarën, thom. Vëtëm se grupi tjetër është grupi që i do gjërat me emrime, dhe më kjo pjesa e garës është një andral që ata nuk e për typin do, ose mundohet të ashtu në kopa. Shiko, kjo është debati që mund të bëhet, pjesa që a janë të shpejta këto zgjedhje. Unë mendoj që këto zgjedhje realisht janë të vonuara dhe ose më saktë minimalisht po ndodhin në kohë, sepse duhet parë se çfarë pret Partinë Demokratike si sfidë nga tani deri në 2023-shin. Është shumë afër 2023-shi. Është shumë afër, si më thonë, nevoja për Partinë Demokratike që përveç opozicionit që duhet bëjë përballë qeverisë, të nisi edhe punën për përgatitjen dhe për zgjedhjen e kandidatëve që të lëm pas atë, si më thonë, model të shëmtuar dhe dështuar që ishte e nxjerrjes së kandidatëve vetëm si xhola një ditë para fushatës.
Dhe prandaj them që unë, si më thënë, në një farë mënyrë duhet përshëndetur edhe debati që ka ndodhur në Kukës. Çfarë është po ta lexosh vetvete? Është debati që prodhon gara. Gara, sigurisht. Pra, sepse mungesa e debatit është vetëm kur bëhet me emrime. Pra, flet Zeusi nga Partia Demokratike dhe askush nuk ndihet. Dhe kështu ndodhte me zotin Basha. Po të shikonit, koha e emrimeve të zotit Basha ishte një projekt që nuk kontestohej, se kështu e ka vendosur ai, siç vendoste për çdo gjë. Dhe askush nuk ndiej. Ndërkohë debati që po ndiejm sot në Kukës është për t'u vlerësuar në fund fundit për mënyrën si u bë. Unë do doja shumë që zoti Elezi të mbetë të vazhdonte garën, ta pranonte garën dhe të vazhdonte, si më thon, të jepte kontributin vetë brenda Partisë Demokratike, sepse për mua është një demokrat par excellence, është një qendrestar par excellence, është një protestues shumë në fakt bleti ka qenë në të gjithë protestat. Ç'është vërtetët? Dhe me thënë drejtën, gjatë gjithë këtyre ditëve unë kam parë me shqetësim, si më thënë kritikat ose pretendimet që kishte zoti Elezi, dhe vetëm ajo gjë që pash, me thënë drejtën, në këto momente, ajo gjëja që unë ja bëra pyetje zotit Sinemat dhe shpresoj që të marr përgjigje, është pretendimi që ngrihte për mungesën e pozicionimit ose banimit të zotit Sinemati në Kukës për një zonë që në vetvete është shumë e shpërndar dhe që duhet përfaqësuar e gjitha. Pra, këtë përgjigje doja. Për pjesën tjetër, pastaj unë mendoj që zgjedhjet janë duhen përmbyllur, jo vetëm zgjedhjet, por të gjitha zgjedhjet Partia Demokratike. Për mendimin tim, mbas 30 prillit duhet filloj realisht funksionojë si një forcë opozitare e munguar. Sinematin e kam lidhë. Që vetëm një moment. Sinemati, pyetja që bëri Bledian Koka, që lidhet me pretendimin e ish kandidatit tjetër, sepse nuk pranoj të vazhdon të garën i Rejle Lezi, ju nuk keni vend banimi në Kukës. Ju ta realizoni ju këtë detyrë e cila kërkon një lidhje shumë të fort kapilare me bazën, me strukturën. Ju kërkojnë ndjes për shkëputjen, por ishte problem teknik. Gjithsesi, në vijim të përgjigjes time, është një aludim, një pretendim këtë që sharak. Admi Sinemati nuk është nga Kukës. Që ta sharaj zotin Elezi... Nuk jeton në Kukës. Nuk jeton në Kukës, nuk thoshtë se nuk është nga Kukës. Kukësi nuk është ma ai Kukësi imaginar i viteve para 2009-ës, kur Kukësi për shkuar në Kukës duhet me ndohesh e 3 ditë. Kukësi tani është njësoj si Fieri, është njësoj si Lushnja, si Berati, apo si rrethe të afër. Unë zakonisht rrugtimin tim nga Tirana, nga shtëpia në Tiranë, tek shtëpia tjetër në Bica e Kukësit, e bëj maksimum për 1 orë e 40 minuta. Pretendimi që Admiri nuk është banori i Kukësit, është një pretendim qesharak që gjithë antarët e Partisë Demokratike të Kukësit e dinë se ku unë banoj, e din që shpijat e mija janë në kam, janë kulla dy kace, kam edhe shpinë e vlajt në qytet, gjithës e si kjo së përbën problem. Nuk është problem strehimi, pa tjetër. Lidhja ime me Kukësin nuk varet me krevatin se ku e bëgjumin. Lidhja ime me Kukësin është lidhje shpirtërore, është lidhje fizike, është lidhje vazhdushme, dhe unë si mjek, si intelektual, si profesionist, nuk e kam djerë vetën as njerë, as të tërpruar, as të mërzitur, as bezdisur të quem dhe të etiketohem si doktori Kukësit. Prandaj, këtë gjë... Se s'ke qenë për balë betingut. Se të erdi në të kishim prejrë kokën. Exact. Ndo shta dhe jo. Në fakt... Prandaj, kjo pretendim është një pretendim totalisht i pabazë, sepse të gjitha të që kanë votuar dje, kanë patur në krenë gjitho fushat që ka bërë Partia Demokratike, për i të vërtetës në disa kemi qenë edhe me Ipsenin, se i Reli është djallë pak më i ri, por kjo nuk përban asë një problem. Tani për antitezë, në përstoj një qka. Ipseni apo i Reli ushqehen nga ideja e filozofisë tokës djegur, që gjithë shka që vjen pas meje, të ngellet bosht, të ngellet shka. Kjo nuk është normale, nuk është logike, sepse qytetit Kukësit, Kukësit dhe Partisë Demokratike, po edhe banorve të Kukësit, që e kanë mirëprit shumë zgjedhjen nga Admi Sinematit si kryetari djegës Kukësit, i shtohet ose i bashkangjitet, i trupzohet në strukturë
një intelektual, një pedagog i fakultetit. Patjetër këtu i Reli nuk ka asnjë kundërshtim, madje ka lavdruar gjithë ato që ju përfaqësoni, pretendimet ishin vendodhja dhe barazia e gjallës. Më që ngrita, më që ngrita tezën, po ngrita antitezën. Rasti Sinamati, zoti Sinamati është si rasti i zotit Spahia. Asnjë shkodran nuk hezitoi ta votonte sekretar bashkie, edhe pse zoti Spahia dim jeton në Tiranë. Po, dakord. Glen, paralelizmi. Dy gjëra, po përpara se të them ajo që është lajmi dhe një vërtetë që mban gjallë opozitën, do ndalim ta që tha Bledi, jemi të vënuar se duhet i prinim protestave. Pati një protest, pati disa protesta qytetare? Po. A duhet ishim ne t'i prinim kësaj revolte popullore, por ne nuk ishim gati. Se ne s'kishim ngritur strukturat dhe një përpjekje ju mbajtë dhe largë, një përpjekje, nuk na le platforma, nuk e lejon platforma Libea. Por një përpjekje për të mbajtur një konflikt artificial brenda PD-s, pra ne duhet i prinim protestat dhe jemi të vënuar. Kërkesa për të shtyrë zgjedhjet, ne e bëm një shtyrje nga 22 marsi në 30 prill, por ata që kërkojnë me shtyrë zgjedhjet, të paktën grupi organizuar i Zotit Basha, Zoti Basha, Zoti Alibej dhe të tjerë, nuk kanë vullnet të mirë. Se kërkesat me vullnet të mirë, ne do ishim përgjigjur. Po pse paraqitoni vullnetin? Ja, ku bazoni ju për të paraqitur këtë vullnet? Se dhe Jere Lelezi për shembull, që unë e bazoj në tre gjëra. Paraqitoni për një ndër arsye dhe ai shtyrje ndonte. E bazoj në tre fakte. Po. Kur Zoti Basha dha dorëqen, Zoti Alibej bëri një doli me një deklaratë. Po. Të shtyhen zgjedhjet mbas zgjedhjeve lokale. Nëse dikush do shkatrimin dhe humbjen e opozitës në zgjedhje lokale, është mos bëj zgjedhje, ta mbaj pa kryetar, pa organizim, dhe ta mbaj partinë me status quo e dështuar që kishte. Këtë nuk duhet ta harrojë njëri, të shtyhen zgjedhjet mbas zgjedhjeve lokale. Kjo parti shkonte pa krye, pa organizim, të firmoste humbjen dhe shkatrimin e saj. Edhe prap kërkesa mbahet në thelb atë, kërkesa aktuale, platforma e famshme. E dyta, kallëzimin në gjykatë, apelimin në gjykatë kundër partisë tënde, ta çosh në duart e Edi Ramës, kur ne zgjidhim me votë brenda partisë, dhe e treta, ti qëndrosh, Basha mori vendimin me 9 shtator, po pati zhvillime. Po. Zoti Alibej dhe të tjerët i rrin të njëjtit vendim, po mbasi kanë parë ç'ndodhi me 11 dhjetor, me 18 dhjetor dhe më e rëndësishmja 6 mars. Jo, në fakt pyetja është, ky vendim i 9 shtatorit vazhdon të jetë, më fal, vetëm një moment, vazhdon të jetë vendim individual i Luzim Bashës? Ai është vendim individual i Luzim Bashës. A shmendur ky grup parlamentar sot që ne flasim për të diskutuar si ka mundësi, se dakord, një pjesë mund mendoj që Zoti Berisha s'ka pse të jetë. Po grupi është mbledhur të diskutojë çështën. Këtu mund ndërhyj pak, sepse këtu ka një problem. Të lutem se nuk është kjo thimi. Pra, nuk janë vullnet të mirë se nisën duke thënë s'duhet të ketë zgjedhje. Në emër të vullnetit po përpiqem dhe unë po i bëj bëj. Tre shumë tregojnë që nuk kanë vullnet të mirë. Okay. Thonë që nuk thonë dhe e thonë dhe të shqit që nuk duhet kishe zjedhe, duhet lënë mbas zjedhe lokale. Kjo është të shkatrosh për dënë. E dyta, i bëjnë apelim forcës për të mbajtur zvarë në gjukata dhe gjukatat mundësim më të madhe ka rama për ndikuar, jo ne. Dhe e treta, i rrim vendimet të nën shtatorit që gjithë të muaj kanë treguar që demokratët nuk janë dakord. Për të mbajtur gjallë një konflikt atë artificial që ne mos bëjmë betejën me Ramën. Që ne mos i prim protestave dhe të organizojmë. Tani, tu mbaj si po doja zgjedhjet në 2023-in apo të kapi kryetarin pas 2023-it duke atribuuar humbjen. Po atyre të dyja çojnë te njëjti konkluzion, një opozitë dobët që ndihmon Ramën, por duhet rritë lajmi më i rëndësishëm. Cili është lajmi më i rëndësishëm? Lajmi është ky. Kjo forcë politike sot, opozita, thonë për herë, demokraci, ka qeveri, ka opozitë. Kush e mban gjallë opozitën? Jo abstrakte në letër. Njerëzit konkret që janë si Gencin Vlor, si të tjerët doktorat Mirë Sinamatin Kukës, të tjerë në gjithë Shqipërinë. Pyetja tjetër më e rëndësishme është ka të përjashtuar në këtë proces. Të lutem, pra, të lutem. Jo, jo, duhet t'ia thejmë. Kush e mban gjallë të opozitë për herë të tretë në opozitë, pas një pushtet, e si në vitin 91, e zhveshur nga çdo pushtet, as punë nuk ofron, as leje, as licenca, as lek, as gjë. Kush e mban gjallë opozitën? Jo shpirtin kështu me artikuj, të shpirtin e vërtet, njerëzit që shkuan votuan, kush e mbajtën gjallë? Ata njerëz. Sot demokratët janë forca më e pjekur politike në Shqipëri. Socialistët kanë më shumë se një dekadë që nuk votojnë më. Partia Socialiste brenda saj nuk voton asgjë. Ministrat e marrin vesh në stadium se kush është ministër. Një forcë e zhveshur nga çdo autoritet politik. Çfarë ka ndodhur në PD? Në forcën pa pushtet, sikur të ishte në Thenjishi. Demokratët shpëtuan pluralizmin dhe PD-n. Doli Berisha, po. Po kush i mbushi foltoret? Kush i mbushi stadiumin? Njerëzit e thjeshtë, të mençur, të guximshëm, në Kuçov,
Librasht, në Burrel, në Has, në Vatdejës, në qytetet vogla të Shqipërisë, që mbushën dhe thanë këtu ka opozitë. Këtu besoj nuk ka asnjëri dushim të shumica. Ta përfundoj, jo shumica, jo, është diçka tjetër, Sonila. Pjekuria këtyre njerëzve që shpëtojnë opozitën. E dyta. Po sot në dorë gjërat. Po sot gjëja e dytë, po ma leta mbaroj. E dyta. Po mos më thuaj ato që dim. Unë dua të kuptoj. Ja, pra, konkluzioni është ky. Po. Këta njerëz sot kanë pushtet vërtet. Kush i vendosi kandidatët në gjashtë bashki? Sali Berisha, jo. Komisioni i rithemelimit, jo. Këto antarë të thjesht PD-s që shpëtuan opozitën me një pjekuri dhe guxim politik. Këto vendosën kush kandidoi në Shkodër, në Lushnjë, në Dibër, në Durrës, në Vornë, në Rrogozhin. Nuk pa asnjë përjashtuar. Asnjë kandidat që mund të vitet në sekundështari grupit të këtij. Këto njerëz kanë marrë sot një autoritet politik. Ju mohuan drejtat? Ky është. Këto ta themi. Këto do të thonë përgjigjësit këtu. Antarë sot. Shkodra madje Shkodra është modeli se si më thon, njerëzit e bashës ishin mësuar të emërohen. Këta antarë të Partisë Demokratike po vendosin për kryetarët, nuk ka vendosur ndonjëherë. Është hera e parë që kryetarët e partisë vendosin një antar një vot. Janë zgjedhur nga kryetar sekretar 100 veta. Ka pretendim që kontrollohet nga grupi i rithemelimit kjo gjë. Prandaj unë kam ngul dhe kërkoj i bletë të Sonila trim të thelbi të vërtetës, nuk ka pretendim trim të thelbi të vërtetës. Po të lutem kap thelbin. Nuk kanë votuar ndonjëherë 1000 antar të PD-s, 600 antar të PD-s në varësi të masisë degës. Për kryetarin e PD-s kanë votuar 100 veta. 150 veta, vetëm kaq. Ose të emëruar. Ose të emëruar, më keq. Për maksimumi kanë votuar. Maksimumi kanë votuar 150 veta, sot po votojnë 1000. 600, 700 varësi të masisë. Pra kjo pjesëmarrje është një përgjigje tani, për këta njerëz, sot janë zot Partisë Demokratike. Ai njeriu i thjesht sot është një qytetar me autoritet politik që vendos unë do shpëtoj opozitën në Shqipëri. Jo njerëz që flasin nga pra duke bërë teori, po njeriu i vërtet në Kukës, në Shkodër, në Gjirokastër, në Lezh ka shpëtuar opozitën me 11 dhjetor, me 18 dhjetor. Vendosin kush janë kandidatët, sot vendosin kush janë kryetarët e tyre. Dhe do vendosin në vjesht pjesëmarrja ju ka pjesëmarrja kjo pjesëmarrja ka kapur atëherë kësaj antarësie deri tani pjesëmarrja ka kapur referendumin dhe ka kaluar pak referendumin dhe tani kemi kandidat të cilët për shkak garës nuk mund të lejojnë që të vijun edhe të shtoj 100-200 vota sepse jemi ngarë të dy të tre. Pra, gara sot, gara sot, ka te kaluar pak, dhe tani, referendumin e 18 dhjetorit. Edhe një herë tjetër, opozita nuk mbahet sot as nga lekët e shtetit, as nga punësimet, as nga leje të ndryshme, as nga favore mbylljesysh që mund bëj qeveria me format ndryshme. Sot kjo opozit mbahet nga qytetarët shqiptar, antar të PD-s që ndjen zot të kësaj force politike, se nuk e mban asgjë tjetër. Dhe kjo është një forcë e jashtëzakonshme. Ky është frymëzim. Dakor. Një opozit e vërtet. Po, dhe pse do ta shohim, se do të parë në vijim. Sonira, pse është opozita e vërtet, ne fituam me 6 mars. Patjetër, jo nuk ka diskutim. Fitore Alda është e diskutueshme, po e lema. Jo, jo, që fitore është e vërtet. Fitoria, domthonë nuk fitoria, domun mendoj që 6 marsi shërbeu vetëm për të kthjelluar demokratat në dyshim. Pra dyshimi i madh që kishte për demokratët aty fitore pastaj. Po kush tha që është betejë me një pjesë, me një hap? Jo, jo, po. Asi proces nuk është me një hap. Dakor, unë jam më ekzigjent sepse rreziku që keni përballë dhe kundërshtari që keni përballë luan për te fushës, pra nuk luan me rregullat e lojës dhe ne nuk e bëjmë analizën me frymën, ne e bëjmë analizën me mjetet që përdoren për të deformuar edhe këtë. Prandaj themi ne që sa më shpejt drejt 30 prillit, sa më shpejt partia të vihet në funksion që të merremi me këtë pjesën e kësaj. Ndërkohë, sa i takon për cila është energjia e kësaj partie? Po sigurisht për demokratën, se nuk e diskutojmë me njerëzit mendojnë që jemi duke thënë të njëjtën gjë me tonalitete ndryshme ose me sol bemol të ndryshëm. Atëherë ta shtrojmë ndryshe? Ju ta them. Nëse ti heq Ramës, lekët e tërmetit, po. Legalizimet, lekët e krimit, policinë, bandat, çfarë energjie dhe forcë elektorale do kishte? Pra, po problemi është ai zotëri është duke kupton ai zotëria po shkon matan zotëri sepse do legalizoj hashashin, do legalizoj paratë pista, është shumë e thjeshtë. Nuk është betejë që ne me një hap në Shkodër i fituam një hap. Nuk po edhe kundër Ramës apo kundër Bashës. Tani flasim pak për hallet e shtëpisë. E vërtetë, e vërteta, e di kush është e vërteta e procesit për gjithë ata që kanë dyshime. E vërteta e procesit është që edhe ata që quhen grupi Basha nuk e kundërshtojnë, nuk po thonë që procesi është fals, po thonë që procesi të shtyhet, sepse
sepse ata, domthon, ata janë gjithmonë kuadrin e frikës nga vota dhe janë mësuar gjithmonë me emërimet. Ndërkohë, një tjetër pjesë e vërtetë e procesit, jo Shkodra, jo Vlora, por Korça është sot tregues se si më thon ata që duan realisht votën, duan përballjen dhe nuk është sepse grupi i atyre deputetëve të Korçës, si përgjithsisht, hiq zotin Spaho dhe zonjën Koti, mos gabojem, pjesa tjetër e deputetëve kanë qenë si më thon kundër dhe nuk janë bashkuar foltore. Sot këta deputet janë pjesë e procesit bashkë me përfaqësuesit e tyre për garën për kryetarin e Partisë Demokratike Degës Korçë. A janë pjesëmarrës, po, janë bashkuar, patjetër që po. Patjetër që po janë atje duke bërë fushat etj etj. Mos harroj që Korça zonja Alioli, për shembull, që është një nga kandidatët për kryeun e Partisë Demokratike të Korçës, ishte nga ato zona që refuzoi, si më thon, por mos më thon që pati edhe një artikulim kundër foltores dhe kundër Zot Berisha, sot është në garë për kreun e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Ndërkohë që në teren ka zbitur dhe Saliani. Pa diskutim që po dhe është në drejtën e vetë, sepse të gjithë deputetët le të mbështesin këtë të duan etj etj dhe të bëhet gara. Pra gara për gjithë, për edhe më, si më thonë, edhe fanatikun kritik apo si më skeptik për këtë proces, është e gjithë pranuar. Shiko, vetëm problem, vetëm problem. Një shenc jo të bukur brenda PD-s që ka të bëjë me faktin. Gjithmonë PD-ja kur ka menduar që gara nuk është e barabartë, ka tentuar, jo ka tentuar, po i ka lënë zgjedhjet. Po dhe kjo që me një kosto jer zakonisht shumë të lartë. Kjo është shqiptare si fenomen. Kjo është shqiptare, po sot ne nuk e shpëm dot atë. E kanë pranuar të gjithë që braktisja e zgjedhjeve lokale. Zoti Dërmeu ka menaxhuar 4 kandidatura atje në Vlorë. Pra që do të thotë, po doja. Jam i sigurt se ka qenë aq rrozë si pata aty brenda. Ka anatemo në mënyrë të vijueshme që gara nuk është e barabartë, për këtë arsye nuk do marrin pjesë. E vërteta, praktikisht kthehet kundra vetë, sepse ne dimë se çfarë prodhoi 2019. E vetmja gjë që ne duhet të diskutojmë, duhet të sqarojmë, është domthonë ai, si më thon, hileja që u përdore radhës nga grupimi i Zotit Basha, që në fakt nuk është më grupim, por janë thjesht 3-4 individ që përdorin mekanizma për të, si më thon, për të hutuar demokratët. Çfarë ndodhi të premten? Se ne do ta diskutojmë besoj pak më vonë ose më saktë e diskutojmë tani. U bë propozimi i Ali Beja që doli dhe na dha na hodhën hi sy me 30 ca. Një moment, ta ndjekim. Ndjekim se çfarë thotë dhe pastaj diskutojmë se çfarë ka ndodhur realisht nga e premte deri sot që është hënë. Patjetër, patjetër. Ndjekim pak. Pas një javë diskutimesh mes kolegëve të grupit parlamentar, diskutimeve në mbledhjen e gjatë të fundit të grupit, marrjes së shqetësimeve të tyre, si dhe mundësisë që secili koleg të bëjë propozime me shkrim, është konkluduar në një qëndrim që përbën një platformë parimesh për bashkimin e demokratëve, e propozuar deri më tani nga shumica dërmuese e grupit parlamentar. Në fakt, më qenë se kam dy njerëz të bazës të fortë dhe zoti Ali Beja i ka marrë përsi për të flasin e emër të më shumë se gjysmës së grupit parlamentar si pas ti, për filloj njerë me Sinematin. Në Sinematin një platformë e cila në fakt, po e kujtoj të leshikuesit, është kundështuar në mënyrët me një hershme nga Saliani, është kundështuar dhe nga Zef Hila, deputeti është kundështuar nga Bardeli, gjithashtu deputeti është Shkodrës. Zoti Bledion Albati gjithashtu kishte një qëndrim gati distancues. Zoti Mziu kishte. Zoti Mziu ka pasur gjithashtu dhe kështu me radhë. Dhe ka shumë fakt që si më thon janë po dalin kundër saj që është një hile që tjetër gjë u shton telefon, dhe pak në tema kanë konfirmuar 2 ose 3. Këto e thon. Dhe tjetër gjë më pas kanë parë të publikuar nga zoti Ali Beja edhe me pretendimin se kjo kishte me fakt. Bardeli ja çfarë ka thënë, sepse këtë që thua ti le ta thot në fjalët e saj vetë Bardeli, deputeti i Shkodrës. Është e qartë që nuk ka firmë nga ana ime, nuk ka dhe nuk ka patur për sa kohë nuk përputhet me qëndrimin tim që tashmë është publik. Deklarata është publike në Facebook-un tim drejtuar demokratëve dhe bashkëqytetarëve në Shkodër. Për më tej kërkoj sa më parë mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për t'u dëgjuar qëndrimi im dhe i gjithë kolegëve tan pa përjashtim. Sinamati, a ka zbritur në bazë kjo pjesë e mbështetëse e zotit Ali Bejaj për të kërkuar eksaktësisht edhe nga baza publike? Jo, më duk se kur shënjove. Pra, a ka zbritur në bazë për të kërkuar, se që brënda grupit parlamentar, po na e vërtetojnë vetë antarët e grupit parlamentar, me qënë se janë përfaqësues të popullit, a është bërë ndo një tur, le themi, për të marrë opinionin lidhje me këtë platformë? Si që bëri dhe fëjtoria. Dhe shëndrim grupi, në fakt.
Grupi që përfejson si pretendon? Grupi për zotin bashkë përfejson vetëm njerëzit e enturajit. Nuk e njojnë se po ta njini votën, nuk do ishin marrë vendime nga nënstatorja e këtej. Jo, po zotria në fjalë ka pasur konflikt edhe të qartë që në janar dhe ka kërkuar nga zoti Flamur Hoxha për shembull, nuk kujtohet asoj kohë mbante një qendrim. Sinemati ka patur, ka zbritur apo po flasin për një grup të mbyllur në kull. Në Kukës deputeti i zgjedhur në prillin e vitit 2021 ka kohë që nuk ka asnjë kontakt me bazën. Është absolutisht i pa pëlqyeshëm në terrenin e Kukësit për shkak të ndryshimeve që kanë bërë kundër antarësisë Partisë Demokratike dhe kundër votuesve të Partisë Demokratike dhe të vetë zotit Hoxha në fushatën e 2021-shit. Prandaj teoria e Alibejait nuk gjen mbështetje dot në një konsultim të gjerë. Gens Deromemaj, ndërkohë që zoti Alibejaj flet në emër të deputetëve, ku rezulton që të paktën minimalisht mund jenë bërë 7 apo 8 bledi që kanë kundërshtuar deri tani? Edhe më shumë. Dhe më shumë. Reagim nga deputet që ju njihni dhe që se thua i ka cilësuar Alibejaj si pjesë të kësaj platforme, a janë konsultuar, a janë dëgjuar? Gjërësisht, keni një depësësh ndryshuar në moment fundit? Gencin e kam? Me Gjoni? Po, Genc tani të dëgjojmë, shumë mirë. Atëherë unë nuk di pse duhet ta merrni me kaq seriozisht, me kaq seriozitet zotin Alibejaj. Tashmë, zoti Alibejaj është i famshëm, një Alibejaj që mban 8 funksione. E nuk e ka problem të mbaj dhe i të 9 dhe i të 10. Ja, për këto japim rëndësi. Jo vetëm... Për këto japim rëndësi, Genci. Po, po, japim ne rëndësi, sepse a i nuk ka rëndësi në fakt. A i është personi i cili do t'jetë në takim pas dhe ditë është edhe me tavlan balë, mos nga përpëqishën e presidentit. Ate do pyesin socialistët për presidentin? Ato do pyesin socialistët për presidentin. Socialistët nuk kanë nevojë të pyesin askënd nga Partia Demokratike. S'ka nevojë, po... Për hir të fasadës në këtë vend, ka dhe pluralizëm, ka dhe demokraci. Taulan Balla ka një qëndrim tjetër. E më ndonë ndryshe. Unë juftoj që mos ta bëjmë kaq të madh zotin Alibejaj, nuk është kaq. Okej, 31 deputet nuk e ka kur, pra më shumë se gjysmën e grupit parlamentar. Unë nuk mendoj që ka një lidhje të forcash në grup. Unë të them, jo thjesht me deklaratat publike që një pjesë e grupit parlamentar, kërëve të grupit parlamentar partizipë, cilët janë shprehur qartë, asë në tjeni dhe asë dakord e atë platformë, themi, të zotit Alibejaj, por mund të them, pa përmendur emrat, dhe antarë të grupit parlamentar, dhe qarku të blorë, pa të zotit. Jo që nuk kanë qëtë, po asë nuk kanë pas djeni. Shprehemi në atë... Gencë... Dhe këtë mund të aftëme pasë komunikime personale me... Nuk dëgjova mirë kufjen, vetëm se më njoftojnë për fitues. Fitues kush? Jo. Tha deputet të qarkut të Vlorës. Arjan Karishi ka fituar, po. Është ky fituesi i kreut të Degës. Ndërkohë, vetëm këtu të qendroj pak bum, që se janë lidhura gjërat. Lexoja Çim Pekën, dje në Mosgaboj, ka bërë një shkrim në cilin ka folur për një platformë paralele, që sipas tij synon, ka dhe një sfond ekonomik, për cilën në shprehur do të flasë edhe më vonë, e cila lidh fort zotin Basha me zotin Rama, por ai ka vendosur 10 pika, sipas të cilave synohet nëpërmjet një platforme paralele, e cila mban gjallë edhe këto platforma të zotit Alibejaj kështu me radhë, e cila synon ta mbajnë Partinë Demokratike në një gjendje kaosi të përhershëm. Synimi i saj është krimi një gjendje permanente e krize brenda PD-s, tërheqja taktike përkohshme si kryetar, caktim një kryetari të përkohshëm plotësisht i besueshëm, edhe i larguar duhet patjetër të ketë një trup prej së paku 10 deputetësh shtetësh si mbështetje për çdo gjë dhe për gjithçka, me tezën e bashkimit mos lejohet bashkëpunimi me Foltoren, duke bërë të mundur humbjen e zgjedhjeve lokale të vitit 2023. Pas humbjes PD do të zgjedhë një kryetar të ri në shtator 2023, moment i artë ky për rikthimin e Bashës. Duhet të synohet që në zgjedhjet lokale shkohet pa kryetar me alibin e bashkimit. Humbja e 2023-shit do të sillte një situatë ngjashme me zgjedhjet e 6 marsit, vetëm në këtë rast me 4 kundërt në favor të Bashës kundra Berishës dhe Metës. Nëse Berisha dhe Meta do dilnin së bashku në zgjedhjet e përgjithshme vitit 2025, Basha me vetën do të bashkojë Ramës në koalicion, në njërin anë Berisha dhe Meta, në anën tjetër Rama dhe Basha. Do duket pak 10, fanta politik. Kjo do të siguronte fitoren e koalicionit Rama Basha dhe ky fundi do të bëjë zëvendës kryeministër i Ramës. Tani
mund të jetë dhe fanta politik. To janë deri te pika 8 pajtohem totalisht me zotin Peka sepse janë është deduksion marim... logjik. Pjesa 8 dhe 9 dhe 10 mos gabojem. Është vështirë sepse do të ishte vetvrasje jemi shumë larg atje. Oh, po jemi shumë larg. Ajo është kanë marim... një patkua të kemë dhe tre të tjerë. Qëndron ke njëri patkua. Po. Marim thelbin. Po, Bumçi. Gjithçka që ka bërë zoti Basha mbas 25 prillit nuk i ka shërbyer interesit opozitës dhe këtij vendi. La betejën për zgjedhjet. Në vend që të fusten krizën Edi Ramën, imagjinoni të kishe mbajtur siç e ofroi Odiri, dhe Amnesty Transparency International për shkeljen e zgjedhjeve, për përdorimin e dhënave personale që u kërkua hetimi Partisë Socialiste, dhe të kesh të dokumenta si kryetar opozite dhe mos i përdorësh, po ta njohësh Ramën si legjitim. Dhe të futesh në krizë partinë tënde dhe jo Ramën, ti nuk i shërben opozitës, dhe më pas mos njohësh vullnetin e demokratëve të shprehur qartë 11 dhjetor dhe më pas me 6 Mars, 6 Marsi vërteton gjithçka. Kush nuk shef 6 Marsin, nuk ka vullnet të mirë, ose është errësuar syt, është verbuar për mërzi, dëshpërim pse karriera i mori këtë drejtim, ose nuk i shërben asnjë të mire të këtij vendi dhe opozitës. Dhe pa hyrë në detajet e pikave, çdo gjë që devion nga vullneti i qartë i shprehur këto 6 muaj e demokratët, dhe nuk ka deputet Partisë Demokratike që nuk e di vullnetin e zonës ti. A i takon ti kryetar të grup seks... Një dek ka 10 kryetar grup seksionesh. Mund pish kafe si deputet e të pysush, keni firmos ju për 11 detorin, ku jeni ju? Pra, verifikohet letësi. Shumë letë. Nuk është se... Dhe a i që nuk do të shofi as 11 detor, as 18, po as 6 mars, nuk do, për arsyet e ti, nuk e do të miren dhe nuk i shërben opozitës dhe interesit të shoqërisë, jo PD-s, shoqërisë shqiptare. Ne kemi vetëm një interes tani, të organizojmë PD-n, të prim protestave, të bëjmë në vjesh primaret, siç e bëm por të organizuara më mirë, do ketë programe, do ketë pyetje nga qytetarët, pra jo thjesht votim, por njerëzit do dalim në primaret vërteta, të nxjerrim kandidatët në fund të vitit që të kenë kohë mjaftueshme dhe të ndërtojmë koalicionin më të madh opozitar. Për 2023. Pra, çfarë kanë vullnetet e tjerët, unë ne nuk i ndikojmë dot. Por ne le të nisim këtë rrugë dhe ku ishim shtator sonila. Ishim në vdekje klinike. Kjo forcë është ringjallur fuqishëm nga demokratët. Kjo shoqëri, të gjithë ata që kanë një interes kundër Edi Ramës, duhet kontribuojnë për një opozitë. Opozita është konkrete. Është konkrete. Nuk është opozita në libër, në letër, që e pikturojmë bukur siç duam ne. Ky vend ka halle. Nuk mund të gjesh gjërat për kurrë. Zbrit atje, zbrit atje. Por zbrit dhe kontribo në këtë që është konkrete dhe po merr jetë. Falënderim gjithë demokratëve që kanë shpëtuar opozitarizmin. Në kemi qenë në ditët tona më të vështirë. Në fakt vijon procesi, u thashë Kari që është fitues i zgjedhjeve të paktën në këtë listë që më ka ardhur Partia Demokratike. Mbi 20 kandidatëve Ardian Leka që ka marrë 95 vota dhe Arian Kariqi 160 vota, ky është edhe fituesi i degës. Pra vijon të zhvillon, do të kemi përfundimet sot edhe në 6 degë të tjera. Në edicionin qendror lajmeve me Juli Kersavin do të keni më shumë informacion, me Çim Peka në 20-45 minuta patjetër, Genz Deromemën, Admir Sinamatin. Admir Sinamatin, faleminderit Bledi. Bledi Jan Kokën dhe Aldo Bumçin i falenderoj. Me nesër rikthehemi në orën 18 me tjera analiza, bashkë më rupafshim.